e cilë është strumbullari, po themi, i gjithë historie. Vajza, ka qenë apo është 13 vjeç tani? Ka krijuar, me sa diun, 13 vjeç që ka bërë verën e vitit kaluar. Do të thonë, është pran 14-ës, por jo plotësisht 14. Ajo ka krijuar një raport me një nga miqtë e saj, në një moment të më vonshëm, në një moment intim bashkë me mikun e saj, është filmuar nga një person i tretë, shoku i dashur i saj. Dhe në vijim, mandej, ka qenë shpërndarja e kësaj përmes mjeteve të telefonisë, shpërndarja e kësaj video në disa persona ndryshëm, dhe duke u përdorur shantazhi me publikimin e këtij materiali filmik në rrjetet sociale, apo duke postuar atë në internet, ajo pasaj ka pranuar e forcuar në një farë forme të konsumojë marrëdhënie intime edhe me këta persona të tjerë. Ka qenë gjithë situata është konstatuar në shkollën e vajzës nga një... Si është konstatuar? Nga një nga... Ka marrë dhënie... Video ka qenë në muajin tetor? Në muajin tetor. Dhe gjatë saj kohe, ajo ka konsumuar marrëdhënie edhe me të paktën 8 meshkuj tjerë, pretendohet të paktën, gjithmonë sipas denoncimit bërë nga ana saj, me 8 meshkuj tjerë. Mandej kanë qenë mësuese... Që kanë qenë moshatarët e saj, shokët e dashurit të saj, paka shumë kjo grup mosh. Ka marrë sinjalizim një nga mësueset e vajzës... Jo, pra, së shkëshu. A të tjap dy... Mirë. Ja, ta marroj Bajramit dhe ta jap ty, Nila. Jo, po, ideja është... Po, kur se mund që ka kagëvënin, media nuk e është shumë rrujt, po? Mësues, ja. Si ka ndodhë? Praktikisht, vajza është 13 vjeç, me këtë çunin një fej që në klasën e dytë. Pra ata janë rritur bashk, në një shkollë bashk, në një klasë bashk, në një bank bashk, në një farë mënyre shëgjëri bashk, dhe kur a i kishte ditë lindjen, vajza i kishte thënë, si pas materialit që është në gjukat, i kishte thënë se qëfar durante donë të djali për ditë lindja. Dhe a i praktikisht, me qënë se ishte një vit me i rritur,